Ankthi i fundjavës, ja si ta kapërceni. Nëse keni pasur edhe ju atë ndjesinë të premtes, ku jeni të shqetësuar se si do të kaloni fundjavën, ta dini që nuk jeni vetëm. Në të vërtetë ka shumë njerëz që kanë frikë se mos nuk e kalojnë në mënyrën e duhur fundjavën dhe për këtë ekziston termi, sindroma e ankthit të fundjavës. Mos bërja gjërave të lezetshme që po bëjnë njerëzit e tjerë dhe postimi atyre në media sociale mund t'ju bëjë të ndiheni sikur fundjava tuaja nuk janë aq të mira. Sindroma e ankthit fundjavës nuk është një term zyrtar mjekësor, por shumë njerëz preken nga ajo. Pas një jave pune të lodhshme, më në fund, keni 2 ditë për të bërë atë që dëshironi. Bëjmë aq shumë plane sa kemi frikë mos na dështojnë dhe përjetojmë ankth. Edhe nëse rini në shtëpi të shtunën dhe të dielën shtrirë duke lexuar librin tuaj të preferuar apo duke parë shfaqjen që nuk e pat gjatë javës, përsëri do të ndjeni ankth. Rreth vetes keni njerëz që nuk rinë në shtëpi, dalin me shoqërinë, largohen nga qyteti, bëjnë diçka dhe ju do të ndiheni se nuk po bëni asgjë për t'u argëtuar. Dhe më keqja është kur ata postojnë foto në Instagram dhe Facebook duke treguar gjërat e bukura që po bëjnë. Kaq na u desh edhe neve për t'u trishtuar se na iku fundjava kot. Por mbase mirë do të ishte që fundjavën tjetër ose sot të shkoni në një parti, ta hiqni mendjen nga gjërat që ju stresojnë.